Nuk kam asgjë tjetër t'i shtoj deklaratës së avokatit tim. Faleminderit i nderuar gjykatës. Lirim dhe pafajsi të Kadri Veselit kërkoi avokati i tij Bene Emerson, duke u shprehur në seancën në Hag se prokuroria e ka pranuar tashmë që nuk ka prova ndaj Veselit për kryerje të krimeve gjatë luftës, as për bashkëkryerje, as për ndihmë dhe inkurajim apo marrje pjesë në ndonjë mënyrë tjetër në këto krime në Kosovë. Por prokuroria e Hagës i është kundërpërgjigjur menjëherë avokatit Bene Emerson, duke i thënë se po flet gjëra të pasakta, por nuk ka komentuar mbi kërkesën për lirim dhe pafajsi të ishkreut të Partisë Demokratike të Kosovës. Kujtojmë se ishkrerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi, Jakup Krasniqi dhe Salim Mustafa, po mbahen në paraburgim pranë dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë. Ata u arrestuan pas urdhrit të prokurorisë së specializuar me dyshimin për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Akt akuza ndaj tyre u konfirmua më 26 tetor të vitit 2020, teksa u bë publike më 5 nëntor të po të njëjtit vit. Por gjykimi ndaj tyre nuk ka filluar ende, e një datë se kur mund të fillojë gjykimi ndaj të akuzuarve nuk dihet, meqë sipas dhomave të specializuara, procesi është në fazën paragjyqësore.